Konsiderohet si projekti më i madh dhe më i rëndësishëm i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Por vepra e parë enciklopedike e botuar së fundmi doli me shumë lëshime. Mimoza Akusari Lila nuk mund ta marrë me mend se si në 1818 faqet e tij nuk përmendet një ish bashkëpunëtor i saj i ngushtë, e që ishte ish më pak se kryeministri i parë kosovar Bajram Recepi. Nuk po mundem me konceptu në rrethanat e atyre që kanë punuar veçantim pjesën historike, institucionale ose politike, për arsye se është sikur se të mungojnë shkronjat e alfabetit, domethënë me radhitje. Kjo bile ka një rekomandim për ata që shkruan fjalorin. Në këtë edicion të parë të bashkangjiten materialet të cilat mund të kenë shqitur, ndoshta ka edhe diçka tjetër që mungon. Dikush tjetër, pos që është i mendimit se ata që shkruan fjalorin duhet të ndiqen penalisht, ka edhe një sugjerim tjetër. Kam një propozim për qeverinë e Kosovës, ajo do duhet ta mbyllte akademinë. Por vërejtje të tila të paktën publikisht nuk ka e shoqe e të ndjerit shpresa. Ajo përmes telefonit i tha Klan Kosovës se nuk dëshiron të merret fare me këtë punë. Koment për mos përfshirjen e politikanit të ndjerë në këtë fjalor nuk dha as Blerim Reka, i cili është redaktori i fushës politike në këtë vepër. Kjo derisa edhe pse prori i tij, kryeredaktori i fjalorit Mehmet Kraja, pranon se ka të paqartë pse ish kryeministri nuk është përfshirë në këtë botim. Por për dallim nga Recepi që ishte i pari, pasardhësit e tij u përfshin në enciklopedi, madje kryeministri aktual Ramush Haradinaj.